Shtëpia e flavonoideve, jap se speci i kuq i duhet zemrës dhe gjithë trupit. Speci i kuq djegës është burimi më i pasur i vitaminës A në mesin e erzave. Vetëm 100 gram speci i kuq përmban 21.610 U, duke të i kaluar sasinë e rekomanduar nga FDA për vitaminën A në kushtet e shëndetit të mirë dhe duke ofruar një dozë të shkëlqyer në rrethanat e sëmundjes së organizmit. Po ashtu kjo erëzë çmuar është shtëpia e flavonoideve antioksidante si karoten dhe lutein. Ze zangthine të tjerë, së bashku me antioksidantët ndimojnë për të mbrojtur trupin nga efektet e dëmshme të radikaleve të lira, të krijuara gjatë stresit dhe sëmundjeve. Përmban nivele shumë të larta të mineraleve esenciale, edhe nëse konsumohet në sasi të vogla rregullisht, do të siguroj nivele të mjaftueshme të hekurit, bakrit, zinkut, kaliumit, manganit, magnezit dhe seleniumit. Por tek një njeri me sëmundje zemre apo sëmundje të tjera ku ka mangësi në ushqyerje, duhen doza të mëdha mineralesh, kështu që më shumë specë djegës do të plotësoj mangësit. Përveç sasisë së mirë të seleniumit për zemrën dhe mëlçin, 100 gram speca të kuq të freskët djegës sigurojnë 2014 mg ose 47% të sasisë ditore për kalium. Kaliumi është një elektrolit i rëndësishëm për qelizat dhe lëngjet e trupit. Ndihmon kontrollin e rrahjeve të zemrës dhe presionin e gjakut. Piperi i kuq ka gjithashtu vitaminën B kompleks si niacin, B3, piridoksin, vitaminën B6, riboflavin dhe thiamin, vitaminën B1. Vitamina B kompleks lehtëson metabolizmin qelizor përmes funksioneve të ndryshme enzimatike.